kemi këpite si një gare të veçantë në motocross të organizuar gjatë fundjavës. Me organizim të Motor Club 06 nga Gjilani, mbi 20 garues nga rajoni e Mëgjer kanë sprovuar veten në shtigjet interesante malore të fshatit Stanishor në afërsi të qytetit të Gjilanit. Kampionati, i cili u pagzua me emrin Enduro Championship 2012, ishte vend takim i shumë motociklistëve dhe adhuruesve të këtij sporti. Garat u zhvilluan në 3 kategori nga E1 deri në E3. Kategorizimi i garuesve ishte bërë nga kategoria 125 kubik deri në mbi 250 kubik. Në kategorinë E1, Dren Mulla Ademi i Prishtinës fitoi vendin e parë. Motociklisti tjetër nga Prishtina, Agron Abdullahi, triumfoi në pozitën e E2-shit në një konkurrencë të ngushtë me Alban Beqirin e Gjilanit. Kategoria E3 u dominua nga Blerim Aliu i Gjilanit, i cili triumfoi. Organizatorët e këtij aktiviteti ndan mirënjohje për gjithë ata që kontribuan në zhvillimin e kësaj gare, si edhe për klubet pjesëmarrëse, mes së cilave krahas atyre nga Kosova ishin edhe shqiponjat nga Zvicra, Sharri nga Tetova dhe mysafirët special Qemal Sermaxha nga Zvicra e Bekim Peli nga Gjermania. Kjo aktivitet synohet në të ardhmen të jetë i përvitshëm dhe më masiv, duke marrë edhe karakter ndërkombëtar.